Çka ki me thonë njerëzve Abedin që po na shohin qëto moment? Ju kisha lut atynve pak a shumë ai se ka mundësi me m'ndihmu. Mirë ish bo. Ai se dëshiron me pa një familje të lumtur. Fëmin mi pa të lumtur. E kam një familje shumë të bukur. Allahi ma ka dhënë dhuratë. Ata fëmi mi ka dhënë dhuratë. E ai se don mi pa që ata fëmi lumtur. Kam qef me m'ndihmu. Se kom provu me punu, nuk tham se s'kom provu, edhe nuk tham se s'punoj, po jo me ofendime, jo me të ofendu, po me mujtë me të shtun, me të shti n'rrugë të mirë. A jo me thonë, që ai djali me kulic, që ai djali u konë të i tash, ky s'mun merr zanat, se ky u donë nëpër konta, ky ka mjellë kanoçe, hekra ka mjellë, e ky s'bën. Po do të me thonë, hajde të përkosëm pak, t'ia ngjesim dorën pak. Abedin, qysh është historia e jetës tane? Historia e jetës... Ku ke lind ti? Unë kam lind këtu. Klinë? Klinë, po. A i ki prind gjallë? Jo. Ka ndrru jetë? Jo. Vllazën e motra a ki? Vllazën motra, jo. Nuk ki? I kam vllazën e motra, po nuk e di ku janë. Nuk di ku janë. Pse s'ki? Nuk di, s'di. E kam një vlla, kam Mal Zi e di, që e kam. Mal Zi e kam një vlla. Mandej nuk e di për që. Qysh është jeta Abedin me konë n'qëtë gjendje, me jetu në qëtë, në qëtë jetë çfarë ti e bën? Qysh jetohet, qysh to, ma tregon Keq. pak. Keq. Keq. Pa kam shoqen, cila më përkrah shumë. A i mbledhëm edhe pak kanoçe, Abedin? Po, më. A i mbledhëm edhe pak? Po i mbledhëm. Ta nxjerrim ditën? Po, më kisme. Dojla, po ndihmon? Hajde. Se edhe shpëtimi sot na ka ardhur me na nimu. Me vajzën vet, Dorinën, ishalla ja run Zoti. Sa shpenzime i bën n'mujt? Po, ti duela më varet, krejt ata janë fëmijë të vogël, ata nuk të vesin. Po, kam shpenzime, se ata dojnë me hongër, dojnë me pi, pastaj dojnë edhe me dalë me shëtit si fëmijë tjerë, po unë nuk kam kushte. Kam kushte të m'ja plotësu atynve. Ashtu qysh menojnë ta. Po të paktën m'ja plotësu pak dëshirat. A shkojnë në shkollë? Djali po, ndërsa vajzat jo. Se e kam çikën e ceka edhe ma herët me epilepsi, ndërsa nuk du me pas nxansa tjera, mi pengu atynve, nuk kam qef, kështu si për momentin jo, se e çoj nëpër mjek, në Pejë e trajtoj ka pak, e çoj, çdo tre muj, apo varet, qysh i kam kushtet. Si t'i bëj 20-30 euro, domethonë, e çoj, e trajtoj, domethonë, e kontrollojnë, e bojnë. Ti me po kështu, ti kështu, ti hala vajzë më të bukur s'ki pa, edhe ma talente. Po, ja që epilepsia është epilepsi, nuk guxon me nervozu, nuk guxon qysh të ata do të më trajtu. Derisa t'i bën pak vjet, derisa t'i heket pak. Aja epilepsia, mjeki më ka thonë se po. Ka thonë mjeki po se kam jo hek, do të vjen dita, po vish rri gati qështu. E, a keni shpi juva, jetoni me qira? E, unë jetoj për momentin me qira, po është e vërteta, ja, po qa me bo? Qështu të jeta, s'kena qa me bo. E, sa i keni shpenzimet mujore? E, mujore, duke më thonë, i kam dikun 500, 600, krejt varet se ata dojnë me hongër, dojnë me pi, apo kupton, dojnë mu vesh, dojnë mu math, si krejt fëmijët tjerë edhe ata dojnë. A jeni tu punu, a jeni ka rrini, ju dy? Hajde, Abedin, Dorela, hajde. Hajde, të shpitim pra në masi ka ardhë. Hajde, hajde. Shpejt po gjej bre? Po gjej pra. Gjë shpejt një gjonë. Që që të janë do ma shumë, hajde Abedin, djali. Abedin e kena bo një punë të mirë sa po më duket. Po, po, Ha? Kena mbledh pak, jo shumë po. Pak. Edhe shi edhe apo del çdo ditë? Po çdo ditë, po. Çdo ditë, ha? Po çdo ditë. A kishe mujtë me taku fëmijët pak? Po, mërë pa tjetër. Abedin? E, po ka qef me taku fëmijët tu, Dorela? Po, kena me taku. Kena me taku. Ata fëmijët që i kam bukur. Bukur, a pi don shumë Abedin? Po, vallahi. Shumë, a? Po i du. Po sigurisht, fëmijët mo, a ma shumë qikat a djemt? Vallahi, Ha? Qikat i du ma shumë. Çka më kja puna Abedin kështu? Krejt domethonë, krejt baballarët i dojnë i dojnë qikat ma shumë po, se sa djemt? Po se janë zgjuta shumë. Po thua? Po. Edhe di me dashtë, që kja Dorela ta merr, për shembull mua ma merr shpirtin. Po vallahi. Ka pa ka pa, do kesh. Po. Edhe i kryen punët e veta. Po normal. I plotësojnë ato Se djem, djem, djem. Djem ta, na djem na, eh, na. Po kry, po. Na Abedin, kështu jena pak Vajzat ishin për babë edhe për nënë. Vajzat janë për babë edhe për nënë, e vërtet. Shumë e vërtet, Abedin. Sa ki fëmijën e vogël? 3 mujsh. 3 mujsh. E pas me gjatë. Tash kena me ia dhon Dorelës në dorë. Ah, Dorelës a? Po, 3 mujsh. Po. A din me majt? Po, po më Sigur. Bravo. Hajde shkojmë te Abedini.